Nga gjithsej 23 testet të bërë asot në Macedoni, tre tyre dollën pozitiv me koronavirus. Numëri i përgjishëmi të prekorve arriti në 7 djetë. Prito 3 të novo diagnosticirani. Nga tre rrasë të reja të diagnostikuara, një pacient e kaudotuar në Serbi, gjysha e vajzës nga shtibi, për të cilën dje informuam se do të testohet dhe cila doli pozitiv dhe një pacient tjetër nga shkupi. Pas kësa e shkubi tani u bë piqendra e re e virusit me 36 raste, pas të vion dibra me 30 shtipi me 2 dhe nga një rast në gostivar dhe ohër. Si të, se... të gjithë pacientët janë me pasyur relativisht të stabile. Pacientja e cila është në respirator është pacientja e vetë me cila është të kyqur në ventilim mekanik në vendin tonë, kurse që nga orët e vonat të natës së kaluar, hyri në fasë shumë kritike. Ministri shton se po bëhen përpjekje për të siguruar terapi shtes dhe mbështetje për të gjitha sistemet organike. Si që thash, kemi vetëm një pacient në aparat për frimarje, vendi yn tani për tani disponon me 120 respirator. Përvojat botrore thonë se 5% të prekurve janë në aparat për frimarje. Kjo do të thotë se në 1.000 pacient, 50 prej tyre do të kene nevoj për aparat për frimarjeje. Filip që është tonë se në procedurë është të furnizimi respiratorve të cilët për momentin ka ngecur në Brazil me vendim të qeverisa atjeshme, po bëhem përpjekje që përmes përfajtësi sond konsulore të është blokohën të rgesa. Priten edhe 200 aparate për frimare nga Kina, të cilat vëndi unë do t'i marë në formë dihme. Në Macedoni dheri më tani janë bërë 888 teste, kurse në dispozicion ka edhe 1400 të tjera pritet të blihen 1000 teste shtesë dhe të arrit donacioni i cili do të përbëhet po ashtu nga 1000 teste